Për shëndetje në zënës, unë jam Labinat Kunërshef, arsimtari i lëndës edukata qytetare për klasën e 8, po të kuem sërish për të zhvilluar një sinë e radhës mësimore, ku për sot kemi përzhedhur një sinë me titull qëtë përshirja e minoriteteve në vendimarje. Në këtë njësi mësimore do të mësojmë rrëth aktiviteteve në veçanti i debateve dhe foshatave të cilat mund të shërbejnë në funksion të promovimit të të drejtave të minoriteteve, pastaj debatet dhe fushatat për sensibilizimin e qytetarëve ndaj minoriteteve, si dhe gjithpërfshirjen e minoriteteve në vendimarrje. Aktivitetet, debatet dhe fushatat në funksion të promovimit të të drejtave të minoriteteve. Kategorit, komunitetet, grupet dhe minoritetet e ndryshme duhet të trajtojnë në mënyrë të barabartë, të i për shansa dhe mundësia se cilit për e tyre ti ofrohen kushte që të aftësohen në aspektin profesional, kulturor, ekonomik, shoqëror e politik dhe të integrohen në shoqëri. Këso i ndihmon zhvillimi i aktiviteteve, debateve dhe fushatave, të cilat përmes aktivizimit qytetar të shoqërisë do të promovoheshin të drejtat qytetare dhe ligjore që u takojnë komuniteteve që jetojnë në Kosovë. Pra kjo nësi mësimore është vazhdimësi e njësi së kaluar, ku kemi trajtuar trashëgiminë kulturore, vlerat e veçanta dhe të përbashkëta, dhe tani pra do të munduemi që të orientuemi se si pra ato vlerat e atyre minoriteteve mund të shëndrojnë në një fuqi vendimorse. Pra, përderisa dhere egzistojnë komunitete në Kosovë që respektojnë rëndin dhe ligjin, që i kryen obligimet dhe përgjëtësit e tyre publike, që aftësohen dhe zhvillohen profesionalisht për mes edukimit publik dhe formave tjera, të tillët, edhe pse janë grupe të vogla, minoritare, të ndryshme nga shumica e popullsisë, pra, edhe pse janë minoritete, nuk meritojnë të diskriminohen, por meritojnë të ndihmohen që të integrohen në shoqëri, pra në procesin e vendimmarrjes dhe të bëhen faktor, ashtu që të marrin përgjegjësi udhëheqje aty ku aty rëvo takon dhe kanë mundësi. Debatat dhe fushatat për sensibilizimin e qytetarëve ndaj minoriteteve. Shëshia duhet të edukohet nga shkolla, media, institucionet, familja, duke nxitur pra debate dhe fushata publike që sensibilizojnë opinionin lidhur me të drejtat e minoriteteve që të trajtohen në mënyrë të barabartë, të dinitetshme, duke i gjithë përfshirë dhe integruar ata në procesin e vendimarrjes. Pra, të nxiten dhe të organizohen debate publike në media, në të bime, në takime, në konferenca dhe në rrete sociale për të mbështetur pra ato minoritete dhe të organizohen kështu pra fushata sensibilizuese për integrimin politik dhe integrimin ekonomik të minoriteteve dhe të mos mbeten pra objekt i diskriminimit në shëshri, të mos ndijen inferior, pra të mos vuajnë nga kompleksi inferioritetit, sepse kur ka paparazi, kur ka diskriminime, atër njerë grup që synon të dominoj, mund të përjetoj në e kompleksit të superioritetit, grupi tjetër të ndjet me inferior, dhe kur ka paparazi, zakonisht ka dhe diskriminime. Dhe pastaj aty në vendimarin, marrin pjesë grupët të taktuara, që kanë monopolet të ndryshme, por kur ne i trajtojmë njërë dëbara bartë, paparajgjykime kulturore edhe minoritetet, atëherë e pa pabarazia ullet, rastet e diskriminimeve zvoglohen, dhe kështu në vendi marje. pra në këtë proces, mund të marrë në piesë gjitha grupet pa, pa përja shtemë, nga mënyra se si e meritojnë, varsisht nga kriteret profesionale dhe varsisht nga rruga ligjore që ata ndjekin. Kër jemi të gjithë përfshirja e minoriteteve në vendim mund të themi se pjestarët e minoriteteve në Kosovë kanë priardhje, statuse, aftësi, kualifikime dhe përgatitje të ndryshme profesionale. Prandaj meritojnë që të integrohen dhe të mos diskriminohen në shoqëri. Pra të krijojnë kushte të barabarta që ata të marrin pjesë në vendimmarrje, që t'ju respektohet fjala dhe mendimi, pra të kem pesh në mendimin e tyre publik, të mos paragjikohen vetëm pse janë minoritet, ë sepse njerëzit nuk duhet të gjykohen në bazë të përkatësis identitare apo etnike, apo në bazë të ngjyrës apo gjuhës, sepse këtu nuk paraqesin ndonjë përparsi, ndonjë privilegj që mund ta mbështet mbështet edhe vet ligji, por njerëzit gjykohen në bazë të kulturës, sjelljes, komunikimit në bazë të përgjithësive publike që i marrin, në bazë të përgatitjeve profesionale, në bazë të respektimit të kritereve dhe procedurave, dhe mbi bazën e kësaj ata mund të favorizohen apo jo. Por jo për shkak të identitetit racor, natyror që kanë apo trashëgimisë komunitare e kështu Dhe gjithashtu është shumë e rëndësishme të përmendet e drejta e kërkesës, e ofertës, e propozimit, e refuzimit, e vendimit. Të drejta këto që e, duhet i takojnë pra dhe grupeve minoritare të kenë të drejtë pra të kërkojnë, pra të bëjnë kërkesa rreth të drejtave që u takojnë, lirive themelore të tyre, nevojave të tyre, të kenë të drejtë po ashtu të ofertojnë, pra të bëjnë ofertat të ndryshme, të japin propozime, të rekomandime, të sugjerime të tyre, po edhe të shpejnë mendimin e tyre kritik, refuzues apo dhe në fond pra të kenë edhe të drejtën e vendimit. Pra në një farë forme të respektohet parimi edhe i vetëvendosës si shoqëri si komunitet, natyrisht duke respektuar ligjet në fuqi, por edhe të kenë drejtë të marrin vendime në procese të mëdha, që u takojnë të drejtave të tyre, ashtu që ata të trajtohen me të barabartë të mos diskriminohen në shoqëri. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe ju dëshiroj një fund të këndshme deri në njësinë e radhës. Miru takosh.